Janë hapur vetëm një pjesë aktivitetesh me intensitet të ullët kontakteve dhe na duhet ta pranojmë që një farë mënyre ne po erisim pak riskun për shoqërinë, por nga ana tjetër janë përgatitur një sër protokollesh të masave higjeno-sanitare, të distancimit fizik, të cilat do të respektohen nga gjithë aktivitetet që po fillojnë po funksionojnë. Dhe besojmë që ky risk i ri, të cilin ne po e lejojmë pak të funksionojë, do të jetë shumë i kontrolluar dhe shumë i limituar. Pra për të përgjigjur pyetjes tuaj, po insistoj dhe po them që po hapem me shumë kujdes dhe nuk besojmë, nuk presim një rikthim të madh të rasteve. Gradualisht, nëse do të shohim që kjo hapje e parë mbas 2 javë do të jetë suksesshme, nuk do të kemi një ndryshim në nivelin e riskut në Shqipëri. Unë besoj që autoritetet do të marrin vendimet e tjera shkallë-shkallshme për të avancuar me hapjen e shoqërisë, gjithmonë duke zbatuar protokollet, gjithmonë duke mbajtur parasysh distancimin fizik dhe social. Janë mjete të cilat na kanë ndihmuar deri tani, do të vijojmë të përdorim në të ardhmen duke lejuar shoqërinë të funksionojë. Në rast se do kemi shtim të rasteve, do ketë një përgjigje. Atë ka një protokoll specifik të qartë, siç e përmenda pak më parë, i cili merr parasysh një sër parametrash, të cilët do të verifikohen në një moment që ata ndryshojnë për më keq, do të frenohet hapja dhe në qoftë se do të kemi parametrat përkeqësuar, për shembull do të kemi shumë raste të shtuar në spital, shumë persona në kujdes intensiv, megjas do të kthehemi pse jo edhe në masa drastike. Për këtë arsye, mesazhi im për publikun është të rihapemi por me kujdes, të mbajmë distancën sociale, të ruajmë higjienën vetjake për të parandaluar këtë virus, sepse mund të na ndodhi që duke u rihapur parametrat na përkeqësohen dhe detyrohemi të marrim masa më të rënda që do të prekin jo vetëm bizneset, por gjithë publikun.